33 vjeçar janë ngre në këmbë policinë e Lushnjës, më ka humbur motra. Një 33 vjeçare në qytetin e Lushnjës rezulton e zhdukur prej 2 ditësh. Uniforma blu bën me dije se ka qenë motra e të zhdukurës, ajo që ka kallëzuar në polici për zhdukjen e saj. E motra ka thënë se 33 vjeçari është larguar nga banesa në datë 23/7/2023 dhe nuk është kthyer më. Njoftimi policisë. Në komisariatin e policis Lushnje ka bërë kalzim shtetasja 35 vjeçare motra e saj. Shtetasja 33 vjeçare është larguar nga banesa në datë 23/7/2023 dhe nuk është kthyer më. Punohet për gjetje në 33 vjeçares. Ndërkohë materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Fier për veprime të mëtejshme procedurale.